Kjo fest e simpatizantëve të PDK-s në Prizren, Brëmnjën e së Dielës, po thuhet se u bë pas një gare jo të drejtë. Dikush po pretendon se ka fakte për manipulime votash për kandidatin e partis në fjalë. Ky person që foli në kushte anonimiteti, thot se njerës të Partisë Demokratike të Kosovës në Prizren bën pazare me vota. Nëse Kroziu vjen me X5 0-1 me tabela, i jep shkodronit pare, ofër 20.000 euro, dhe i thot shkodronit kush po fiton. Shkodronit i përgjithë të të zafa. Thot që pare të ku ki ban qka dush për me fitu zafir, për me fitu Partia Demokratike Kosovës. Ky nazi në kryetari i Prizrenit, kyse shkodroni po lufton për partin vet. A i mendon se ky filmim me telefon është dëshmi për këtë gjë. Njazi Kryeziu, sekretari degës të PDK-s në Prizren, ka mohuar të jeti përfshirë në kësi pazare. Unë jam bos dhe nuk merë me aso punësh. Atë dit, unë isha i zënë me të tjera punë, tha a i me telefon për Klan Kosova. Por dëshmitari po pretendon se ka edhe dëshmi tjera për gjërat e pahishme, të cilat thot se u kryen nga njerëzit e afër me PDK-n. Situata janë kanë si më kanë bazare gjizave për Partisë Demokratike Kosovës. Si bazare kanë vota të ble. Kun po njerëz që po shtin me zor me votu, me zor të dhon pare, të kërcenu, e din ata më mirë partia vet. Krejt këto, ai i ka rëfyer në polici. Dhe na shkum direkt me polici, policia s'ka ndryrim kur gjon deri shtash. Zëdhënësi i policisë në rajonin e Prizrenit, Hazir Berisha, konfirmoi se ky rast është paraqitur te organet e rendit dhe se prokuroria ka filluar hetimet në lidhje me të. U manipulua ose jo, Ramadan Muja i PDK-s ballafaqohet në balotazhin e 1 dhjetorit me Eqrem Kryeziun e Lidhjes Demokratike të Kosovës. Ky e pati quajtur festën e së Dielës të partisë rivale një synëtllëk. Po, ata kanë tradit për këso synetire, me thonë drejtën edhe nuk më befason që mu fa.